shkruan Agim Baçi. Dy vite më parë, pas zgjedhjeve të 25 prillit të vitit 2021, OSBE u dhirr veçoi një nga fenomenet më negative për një shoqëri demokratike, teksa theksoi se në procesin zgjedhor, qeveria që nënkuptohet se duhet i shërbejë të gjithëve, ishte bërë njësh me partinë në pushtet. Një evidentim i tillë ka qenë për një shoqëri demokratike, vetëm që nuk u ndoq në çdo institucion përgjegjës, por në prag të zgjedhjeve lokale, u shfaqe dhe më fort me një nivel të ri të patronazhistëve, aktivist 1, për të cilin kryeministri Rama shprehej plot krenari. Madje nuk pati asnjë reagim nga organet përgjegjëse për zgjedhjet dhe hetimin e shkeljeve, kur kryeministri Rama deklaroi plot krenari se nuk do përcjellte kodin zgjedhor që i ndalon qeverisë dhe të zgjedhurve lokal që të përdorin paratë e taksapaguesve për të devijuar vullnetin e zgjedhësve. E megjithatë, pavarësisht fakteve të rënda për manipulim, askush nuk mund të justifikojë sjelljen jo politike të Berishës, i cili që prej së dielës në mbrëmje flet sikur është një reporter i OSBE-s dhe jo personi që i kishte premtuar demokratëve se më 15 maj Shqipëria do ishte blu. Ai po mundohet të fshihet pas akuzës për vjedhje edhe pse vetë kishte akuzuar paraardhësin se kishte hitur zgjedhjet pavarësisht se kishte manipulime dhe masakër zgjedhore. Edhe më talli është kur kërkon të fajsoj Ali Bejain, ndërkohë që Ali Bejaj si akuz nga demokratët mund të kritikohet sepse i la Berishës gjithçka që ky i fundit të mos kishte alibi PD-n për humbjen. Madje sekretari ligjor në PD Indri Cefa e sfidoi doktorin të pyeste kandidatët e Bashkëfitojmë në 47 bashki se si me firmën e tij kishin pasur komisionerët e tyre. E vërtetë është se manipulimi i qeverisë mund të rezultojë vërtet në të gjitha aktet e denoncuara, por nuk mund justifikojë refuzimin e Sali Berishës, madje edhe refuzimin e PD-s të drejtuar nga Ali Bejaj, por ky i fundit as nuk premtoi një Shqipëri blu e asë vuri strukturën e PD-s në dispozicion të këtij qëllimi. Kushdo që kërkon t'i jap të drejt doktorit se humbja erdhi vetëm nga manipulimet, po merr pjesë me vedije në talljen e demokratëve dhe në vonimin e forcimit të një alternative të fortë përballë një kryeministri që po e kthen Shqipërinë në bajrakun e tij personal. Deputeti Tomora Lizoti Agron Sheaj apo politikan si Edit Harxhi, që me të drejtë kritikuan Bashën dy vite më parë, duhet të jenë të drejtë me veten e tyre dhe këtë kritik t'ia bëjnë sa më parë Berishës. E të mos sillen siç silleni dhujtarët frikacak. Nëse ata besojnë se janë mbi palët, duhet të thonë të gjitha të vërtetat dhe jo vetëm për një palë. Berisha dhe mbrojtësit e tij do mundohen të etiketojnë kritikët ndaj Berishës si argat të qeverisë të Ramës. Kjo është e vetmja metodë që Berisha ka përdorur në 32 vite, me këdo që nuk ka tundur kokën përpara tij, por përgjegjësia ndaj së ardhmes së shqiptarëve është më e madhe se PD, më e madhe se ardhmja e tyre personale. Ndërkaq, ata që besojnë se Berisha do të ndihet keq sa Ali Bejaj utërohej duke mbajtur përgjegjësi politike, thjesht nuk e kanë njohur këmbgulljen e doktorit për të besuar vetëm të vërtetat që ndërton ai vet dhe për t'ia sugjeruar mbështetësve si të vetme të vërteta. Edi Rama duhet refuzuar për një denatyrim të demokracisë, për inkurajimin e të fortëve që të bëhen pjesë e shtetit dhe për një shpërfytyrim të administratës që sot sillet si shtojtë e PS-s, duke dekurajuar kështu këdo që kërkon të jetojë me dinjitet dhe jo si lëpirës si pushtetit dhe me frikën ndaj rrugaçërisë. Por Sali Berisha duhet refuzuar sepse kërkon të pushtojë institucionin e shpresës për ndryshim, duke kthyer vetëm gjuhën e urrejtjes dhe mungesën e leximit të realitetit. Shqiptarët nuk kanë nevojë për një drejtues opozite që deklaron se jam tmerr i kundërshtarit, pasi nuk do i tregoj përralla me kuçedër, por ka nevojë për një drejtues opozite që u ofron shqiptarëve besim, që jep shpresë se e keqja mundet me ide dhe me moral. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.